Mëngjes, jeni duke ndjekur ABC në mëngjesit, ora shënon 8:06 minuta, është martë, sot 14 prill 2020, dhe do të lidhemi tani me një nga njohësit më të mirë të ekonomisë, me zotin Dritan Shano, sepse duam bëjmë një koment shkurtër në lidhje me masat e djeshme të qeverisë për sa i përket paketës ekonomike ndihmës veçanërisht për biznesit sipërmarrjes dhe kështu me radhë. Mëngjes i dashur, mirë se erdhe në ABC në mëngjesit. Mëngjes, keni mirë se u gjeta. Unë e kuptoj që nëse ti nuk ke një dokument zyrtar, por ke deklarata televizive, nuk është se je në gjendjen tënde më të mirë. Për të bush... Jo, jam në gjendjen tënde time më të mirë. Ai që kom nuk është në gjendjen e vetë më të mirë. Po pra, nuk është se ke një cop letër për para dhe të qëmtosh atë. Më je detyruar të komentosh deklarata, gjë që ty nuk pëlqen. Sepse nuk e gazetar dhe nuk pëlqen që të komentosh deklarata. Megjithatë, kjo është qeveri e deklaratave, kështu kanë zgjedhur të komunikojnë me njerëzit dhe t'i marrin vendimet, i marrin gjitha në televizor. Prandaj, dje kemi pas disa masa të cilat janë paraqitur për ndihmuar biznesin. Janë të mjaftueshme? Atëherë, i hodha një sy të shpejt të komunikimit që ministri bëri, kishin pas zakonit të tij, mendoj se janë të mjaftuash në këtë masa. Sepse dua të shoh e gjithë që me atë të ashtu quajtur në paket të parë, numrin e madh të ankesave që kishte për mungesë përfitimi, për përjashtime e më radh. Ajo që po e karakterizon, në qofse mundem, Keti, më thonë, të përmëtet. Kam një shkëputje zëri, nuk e di gjoj fort mirë, zotin Shano. Ndoshta është çështja e mikrofonit të komunikimit. Gjon, Keti? Po, tani jam mirë. Tani jam mirë. Atëherë, gjithë ndihma që qeveria ka hedhur, apo premton të hedhi, në drejtim të njerëzve dhe ekonomisë ka disa karakteristika. Një karakteristikë e parë ka qenë sjellja e qeverisë që të fitoj kohë. Dhe kohën e fiton duke qenë e paqartë, duke vonuar pagesat, duke qenë e paqartë në instrumentet që ajo propozon se si të transmetoj para. Konfirmon dhe vetë ministri në deklaratën e tjeshtë, sepse i që të tjetë të drejta në ishtë në qeveris, jo të në tërshë. Sot një diga, të shtë ishtë të gjithë. Pra, dirim sot në trajtim i ndërshëm për të gjithë. Kjo është një një. Tjetra gjë është që një kraj qeverinë si premton, po më duhet dhe besoj ti si gazetar vjetë ndanë të njëtë mendim, të dëgjoj kuptues, a i përme dhe transmitimi i tas në e përmi po bëhet me shumë dhënes. Deri për një sukse bindja që kostot e qeverisë për të mbyllur jetën komin, i kam përbaluar njerëzit dhe kështet. Kjo është ajo që unë shohë. Flitet shumë... Me kjo gjë, unë këtë gjë nuk ditë dhe them. Flitet shumë për popull vital. Shqiptarët konsiderojnë popull vital. Nuk e di pse, do më që e marim vetën shpejt. Dhe kjo loj vitaliteti në këtë rast, duke se po në merë në qafë, sepse të pak të në kemi një muaj në karantinë dhe unë nuk shoh asë një parate injektuar në ekonomi. Ka deklarata, dhe në ekonomi duhet thënë që optimizmi deklaratave ndikon pozitivisht, por nuk është zgjidhje. Duhen të injektohen para. Dhe pavarësisht nga këto masa, të cilat ndoshta ne nuk në entuziasmojnë, këto janë masa që injektohen para? Atëherë, këto masa, në qoftë se të zbatoheshin me shpejtësi, injektohen para, pra, në qoftë se transmitimi i këtyre masave nga dëshira, nga deklarata, në realitet ndodhë, me shpejtësi, atëherë këto injektohen para në ekonomi. Më lejo të them një diçka. Këto deklaratat çfarë bëjnë? Bëjnë që njerëzit të
ngrihen pak nga pesimizmi ku mund të kenë rënë dhe të harxojnë edhe lekun e fundit që kanë në xhep, pasi mendojnë se këto para do i vinë. Nëse këto para vonohen, atëherë kemi një situatë shumë të keqe. Kemi pikërisht atë situatën që thuhet që kura që po aplikon qeveria është më keq sa vetë. Një gjë është si më lejo të them gjë, dhe kjo nuk është parashikim. Varfrit do jenë akoma dhe më të varfër. Kjo vlen për gjithë botën, ose do mos për Shqipërinë që është një nga më të varfrat botës. Klasa e mesme shqiptare do varfërohet, do zbresi shkallë, ajo klasa e mesme, ta njëmet meta që janë gjithseja, të vetë që nuk preken këtu në këtë mes, janë shumë të pasurit dhe atë bankat private. Të gjithë të tjere do të ndihin fort këtë gjë, dhe sa më shumë vonojnë këto masa, pra, që të shndrojnë nga deklarata në realitet, aq më situatë keqe na pret në vijim. Edhe diçka të fundit. Unë kam pas një, kjo është komunikim privat, me dikë që është në rangje të larta në Bankën Botërore, i cili më thoshte përpara 4-5 ditësh që Shqipëria duhet të emetojë para. Unë e kuptoj thotë që kjo do të rrisë inflacionin, me ekonominë që ju keni, inflacioni mund të rritet mbas një viti që ju ta ndjeni, po atëherë ndoshta nuk i dihet edhe kjo situatë mund të ketë kaluar. Pra, ai rekomandon që Banka e Shqipërisë presi para të reja dhe t'i hedhin në ekonomi. Kuptohet, këto janë biseda private, nuk janë biseda as shkencore, as megjithatë ideja e prerjes paras ose paraja me helikopter që quhet në Amerikë. A do funksiononte në Shqipëri? Dhe nëse po, pse nuk e bëjnë? Më lejo të them një diçka. E para njerë, për mendimin tim, vendi po qeveriset keq, po qeveriset nga infeksionist, as nga epidemiologjo. E bazuar kjo mbi një hipotezë që po qese do në bëhet kjo, do në vdesin kaq. Kjo është pa vërtetuar dhe nuk mund të vërtetohet, sidomos në mungesën radikale, ekstreme të testimeve në Shqipëri. Pra, hipoteza e tyre e infeksionistëve sot po dëmton fort, jo vetëm ekonomin, po dëmton fort shëndetin e të gjithë 95% shqiptarëve të shëndosh. Një në dorë. Dy, pas kemi folur, po edhe me komunikimet që kam padur me gazetarët të tjerë, kam rreshtuar instrumentet që një qeveri ka në dorë për të zgjidhur situatat të tila i ka shkruar për vetaj. Është rishikimi total i buxhetit. Eliminimi i gjithë shpenzimeve të panevojshme, duke filluar për qina PPP-t e deri ke shpenzimet operative që nuk duhen. Ministria Financave duhet dali dhe deklaroj që e ka bërë këtë gjë. Një, dy, mund të marrë borxh, dhe qeveria po merë borxh rëndshëm, po merë borxh në një borxh në të mënoj, mori një borxh të tregun e brëndshëm të për cilin e përshëndes, kam kaq po që i bërtas erës, shtyrë qeverin drejt këti instrumenti, dhe kam para nga bashkimi Europian. Pra, sot që flasim, qeveria nuk është njësoj si në datën 31 mars, kër i kësha hargjuar të gjitha parat për tender. Sot qeveria ka disponibilitet financiar. Nuk është e udhës të shkohet në instrumentin e prejtës para. Në bas të bërgjit, qeveria ka të drejtën të përdori rezervën valutore të Bankës e Shqipërisë, e cila është e barabar të gjithë. Pra, ka ende instrument... Në del 6 muaj në rezerva, thua, valutore të bankës. Absolutisht që po, të ta me kompetencë. Do me thënë, regula ka qënë që duaj një rezervë për 4 muaj e gjysëm. Ky është kanoni ekonomik. Por, që me Cimcanin, i cili ndoshta nga origina vetë Dibrane që më qefin gjona në përshpi, e qoj 6 muaj. E, kupto. Dekord, pra, në basi të ezaurojnë të gjitha këto, atere qeverisë i ngelen edhe 2 rrugë. Një, printimi parave, që është prerogativë, e saj, dhe dy, shkrirja në gjunjë për një fëqie tjetër më të madhe duke i kërkuar para në këtë të mëshinave që mund të ofrë Shqipërinë. E qartë. Kërkuar rrugët e vetme dhe instrumentat e vetme që ka një qeveri në dorë. Sot që flasim, jemi të këborgji, dhe me gjduket, do me thënë, unë desha të besoj Ministrën e Financave para një jave, kur tha që kemi para, me gjduket para nuk ka pasur, dheri sa nëzitimi ma për të marë borgje, rezulton që për të suar nevojat për likuiditet, ka quar të marrë borxh të fondi e më radhë. Tani, parat janë,
qeveria duhet këto para janë të shqiptarëve, nuk janë të qeverisë. Pra nuk duhen konceptuar kursesi si një dhuratë, si një bujari e kryeministit apo politikës. Kto janë të shqiptarëve. O i kanë paguar më përpara ose do i paguajnë më mbrapa me interesa. Pra këto para duhet domos të hyjnë në ekonomi. Që këto para të vërtetohet të hyjnë në ekonomi, juve, mediat dhe të gjithë njerëzit të cilët qëndrojnë midis shoqërisë edhe e realitetit duhet të shkojnë të pyresin ata që duhet i përfitojnë. Pra, fasonistët, kompanitë të turizmit, individet, a i keni marrë këto para apo jo? Vetëm kështu mund të kuptohet që dëshirat e shprehura në Facebook janë këtu në realitet. Pra, dëmi i shkaktuar i rënd nga zgjedhja që ka bërë qeveria, po fillon të lehtësohet sa do pak. Në regu, të formatit shablon të trajtimit të krizës të adoptuar nga qeveria e Republikës Popullore të Kinës. E qartë, e qartë. Falenderoj shumë, zoti Shano, na hape pun tani me këtë punë e Dibranve, do t'ikin fillojmë kontrollojmë shpinë, mos na kam qef në gjë gruja. Kënaqësi për mua, Kedi. Tungi dashur, tungi.